6 muaj pas vrasjes së gazetarit Washington Post Jamal Khashoggi, fëmijët e tij raportohet se kanë përfituar shtëpi me vlerë deri në 4 milion dollar në Arabinë Saudite dhe pagesa mujore si kompensim për vrasjen e babait të tyre. Dy djem dhe dy vajzat rezultojnë të kenë marrë shuma të mëdha, të cilat pritet të rriten edhe më tej në muajt e ardhshëm, kur do të përfundojnë gjyqet ndaj 21 të akuzuarve. Si pas Washington Post, shumat e mëdha të parave janë një përpjekje Arabisë Saudite për të arritur një marveshje afatgjate me familjen e gazetarit, në mënyrë që të rezervohen edhe në deklaratat publike për krimin makabër në konsulatën saudite në Stambol. I pari që u akuzua ishte princi kurorës Mohammed bin Salman. Edhe pse vdekja e gazetarit provokoi zemërim global, dy djemtë e Khashoggi janë treguar të përmbajtur në deklarata. Ndryshe nga dy vajzat e tij, të cilat akuzuan vitin e kaluar princin e kurorës dhe zyrtar të tjerë si përgjegjës për ngjarjen. Por sipas autoriteteve saudite, pagesa mujore prej 10.000 dollarësh është një ndihmë përballë një padrejtësie të madhe që është bërë, dhe një herë është pjesë e zakonit të kulturës së vendit të tyre për familjarët e viktimave që kanë humbur jetën nga krimet e dhunshme. Nga ana tjetër, CIA ka dalë në përfundimin se ka qenë Mohammed bin Salman ai që urdhëroi vrasjen. Gjithçka dihet deri më sot është se sipas Arabisë Saudite vrasja e Khashoggi ka ndodhur në mënyrë aksidentale, por trupi i tij u coptua dhe u shpërbë, çka shton dyshimet e eliminimit për shkak të artikujve të publikuar kundër princit saudit. Gazetari hyri në konsulat për të tërhequr dokumentet që do të lejonin martesën me një shtetase turke, por që nuk doli më nga aty. The stage is almost set.